Bëj në të mirë dhe të mbar dhe të na bëj prej robëve të ti të devotshëm të cilët e adhurojnë atë në vazhdimësi dhe të cilët e gjejnë dashurinë e ti në këtë dynja ku po jetojmë dhe në botën tjetër ku do të shkojmë. Të ndershëm besimtarë, edhe një qere kore dhe vije koha rregullt për të falë namazin e bajramit. Deri atëherë më mbetet që t'ju dëshiroj mirë se ardhje në këtë ditë të gëzuar festeje, në këtë ditë të nefitoreje që robi e ka bërë me përpjekjen e tij duke agjëruar muajin e Ramazanit, duke bërë ibadet, duke lexuar Kur'an, duke bërë lutje, duke bërë ziarete, vizita të ndryshme, duke bërë ndihma, kontribute humanitare, bamirëse ndaj atyre që kanë patur nevojë, dhe mbi të gjitha duke dhënë edhe sadakatul fitrin, sadaka e agjërimit, që kur e jep agjëruesi këtë sadaka i mundson që agjërimi i tij të lartësohet, të ngritet në qiej dhe të regjistrohet te i Madhi Zot prej veprave të mira, dhe të shpresojmë që në ditën e gjykimit këto mirësi të vogla që kemi bërë në këtë jetë të jenë shpërblimi ynë i madh dhe i gëzuar i përhershëm me xhennetin e tij inshallah. Ka dyshim që janë të lumtur dhe janë fitimtar ata të cilët kanë agjëruar muajin e Ramazanit dhe kanë ndëruar këtë muaj me të gjitha ato që i përkasin këtij muaji dhe kanë stolis vetveten e tyre me të gjitha ato vepra që te Allahu xhallashanu janë të pranuara. Ramazani mor fund, shkoi për këtë vit, për ata që kanë arritë me përjetuar në jetë, e përcjellin sot me dashurinë më të madhe dhe me lutjen më të sinqertë te i Madhi Zot, që i gjithë ky muaj me gjithë këtë sakrificë që është bërë nga besimtarët të jetë i pranuar tek ai, dhe natyrisht me lutjet te i Madhi Zot që Perëndia të mundsoj që edhe shumë Ramazana të tjerë të mbrim apo të përjetojmë në jetë dhe të pasurojmë vetë vetën tonë me begati të këti muaj që nuk i hasim dot në muaj tjerë dhe në kohra tjera. Allahu ka dalluar kohra dhe momentet nga momentet, kohra nga kohrat, vendet nga vendet, njerëz prej njerëzve, melaqe prej melaqeve, po dhe ka vërë ngritje gradash edhe të xhenetit për ata që do t'jenë të shpërblyer, pra shkallë, shkallë, deregje, deregje, dhe Zotin arrujt, po ashtu edhe për ata cilët do të përjetojnë dëshkimin e Allahut Gjellëshanu unë ditën e gjykimit, ka bërë që gjehnemi të jetë shtresa, shtresa, me fëtirësit dhe azabin e ti. Zotin arrujt për zjarit e gjehnemit dhe dënimit e ti të ashpër. Kështu që muaj Ramazanit, ditët e ti janë ditë të numruara, dhe janë të daluara nga muaj tjerë. Kështu na flet edhe pejgamberi alayhi salatu wasalam, që na bën me dije se çdo e mirë, çdo vepër që njeriu punon merr prej 10 sevapeve deri në 700 sevape, ndërsa agjërimi muaj Ramazanit, ibadeti i agjërimit në këtë muaj të i kalon këtë shifër, të numër të shpërblimeve të sevapeve të Madhit Zot, dhe se shpërblimi është i pakufishëm tek Perëndia për ata të cilët me dashuri dhe sinqeritet, me respekt dhe me krenari e jetojnë dhe përjetojnë dhe stolisin dhe zbukurojnë muajin e Ramazanit. S'ka dyshim që bukuritë janë të shumta, janë të mëdha, dhe ndonjëherë neve si njerëz privohemi nga të realizuarit apo nga mundësia për të bërë diçka të madhe. Por sidoqoftë,
edhe veprat e vogla dhe përpjekjet tona në vazhdimësi që ta stolisim vetveten me mirësitë e këtij muaji janë ato që na mundsojnë të i madhi Zot që të arrijmë kënaqësinë e sevapëve të tija dhe kënaqësia më e madhe e të gjitha këtyre do të jetë kur ne do të japim llogarinë para Perëndis në ditën e gjykimit dhe kur të na jepet myshdhja si hariçi lajmi i këndshëm pra që do të jemi robër të shpëtuar dhe të shpërblyer në xhenet. Prandaj sikur sot që ndijim gëzim dhe krenari që kemi përsjell këtë muaj të madhrishëm, po ashtu do të vijë momenti dhe çasti kur besimtarët do të ndijnë hirësinë e bukurisë se veprave të tyre të bëra në këtë botë, në jetën e tyre, sa do qofë që të këtë qenë ajo. Dikush mund të jetoj pak ditë, e dikush pak vite, e dikush pak dekada, po të gjithë përfundojme me caktimin e Allahut xhaleshanuhu. Prandaj, koha jetesës se sa jetojmë nuk është në llogarinë tonë, por pesha e veprave që ne bëjmë, sinceriteti që ne i kushtojmë veprave dhe ibadetit tonë, dashuria që shfaqim ne për Allahun xhaleshanuhu, për pejgamberin tonë alayhi salatu wasalam, këto janë ato të cilat shpërblehen dhe këto janë ato për cilat ne marrim dhuratën e të madhit Zot. Prandaj, po qoftë ky adhurim, po qoftë ky sinqeritet, kjo dashuri ndaj Allahut dhe ndaj pejgamberit, edhe një kohë të shkurtër nga njeriu që jeton në sipërfaqe të tokës, shpërblehet, po qoftë edhe në një kohë më të gjatë të jetës që mund ta bëjnë sipërfaqen e tokës. Më rëndësia është që ne në këtë rrugë ku jemi të dini islamit të kësaj feje që i përkasim, të mbetemi konstant në udhtim, mos të rrëshqasim nga rruga, pavarësisht sa do të jetojmë dhe sa do të është jeta jonë në sipërfaqen e tokës. Më rëndësia është pra të mbetemi në binar të rrugës dhe të punojmë të gjitha ato vepra që i madhi Zot i kërkon dhe i obligon besimtarët, të cilët fjalën e tij e përqafojnë, urdhrin e tij e zbatojnë dhe në moralin që kërkohet vetveten e tyre ngjyrosin dhe ndërtojnë për aq sa natyrisht në këtë botë jetojnë. S'ka dyshim që Allahu xhaleshanuhu nuk shikon në pamjen tonë, në trupin tonë, në figurën tonë, jemi të gjatë apo të hollë apo të trash, apo të ativ të asaj ngjyrë, apo të kësaj ngjyrë, të asaj gjumë, apo të kësaj gjumë, të ati vendi, apo të këti vendi, të asaj kohë, apo të kësaj kohë. Këto nuk i shikon Perëndia, sepse këto janë kriaturë që ai ka kriju, ai vetë ka dashtë që forma jonë, pamja jonë me qenë kjo që është, gjuha jonë me qenë kjo që është, ngjyra jonë me qenë kjo që është. Prandaj për këto nuk na gjykon i madhi Zot. Pejgamberi alayhi salatu wasalam thot: Allahu xhaleshanuhu shikon në zemrat tuaja, në shpirtin tuaj, çfarë mendoni, çfarë punoni dhe si e shprehni punën dhe si e realizoni atë. Dhe në veprat tuaja, të cilat shifën kur ju i punoni edhe nga të tjerët, i shef Perëndia, po i shohin edhe muslimanët, i shohin edhe njerëzit përrreth. Kështu që këto dy elemente janë ato të cilat na vijnë në përgjithësi para të madhit Zot në ditën e gjykimit dhe për këto elemente duhet të jemi të kujdesshëm që vetveten tonë ta mbajmë gjithmonë të ndershëm, fisnik dhe të pastërt, do thotë në vepër, në fjalë, dhe që këto të burojnë thellë nga shpirti, nga zemra, dhe që të reflektojnë pastaj nga ana jashtme e trupit tonë tek të tjerët. Dhe kur ne këto mirësi i bëjmë, natyrisht që rrethi, ambienti, njerëzit që na shoqërojnë do të jenë të kënaqur dhe do të flasin mirësi për ato që ne i bëjmë, dhe mbi të gjitha në këtë situatë është edhe kënaqësia e madhit Zot që ai bën pra një gjë të tillë të pranuar dhe për një gjë të tillë mundson që ne të shpërblehemi me mirësitë e tij në dy botët, në këtë dhe në botën tjetër ku do të shkojmë. Kështu që Ramazani në këtë drejtim ka qenë një përpjekje, një pasqyrë jashtëzakonisht e mirë për ata që kanë dashur për të qenë të mirë, për ata që kanë dashur me ndërtuar vetveten e tyre. Kanë agjëruar, kanë bërë namaz,
kanë falë të ravit, kanë bërë sadaka, kanë dhënë dhima, kanë bërë zjarete, kanë lezuar Kur'an, kanë bërë punë tjera të mira të shumëta në jetën e tyre, në këto ditë të pakta, apo në këto 30 ditë të numruara të këti muaj, dhe natyrisht që janë lutë Perëndis që të gjitha këto, sado që të kanë qenë në vëllim dhe sasi këto vepra të vogla, që sinqerisht të Allahu Gjellëshanu të jenë të pranuara. Dhe të shpresojmë që kjo përpjekje, kjo shkollë e Ramazanit, kjo praktik e këtyre ditve, tjetë ajo cila në mban të gjallë në jetë, në levizje, edhe në ditët e ardhshme. Sepse ibadeti Allahut Gjellëshanu nuk është i kufizuar vetëm në muajin e Ramazanit. Vigjilenca jo nuk duhet tjetë pra vetëm në këtë muaj. Në vazhdimësi, natyrisht që ky muaj ka shpërblimet më të mëdha se sa në muaj tjerë. Natyrisht se ibadeti agjerimit është më i dashur ibadet të i madhi Zot prej të gjitha ibadeteve që ne bëjmë, sepse është një ibadet sekret i shpirtit, i mendjes, i trupit dhe i gjithë qenjes tonë që ne i përkushtohemi kur agjerojmë Allahut Gjellëshanuhu. Dhe është ibadet i sinqeritetit sekret të vetë trupit, shpirtit, mendjes dhe organizmit që njeri ju ka. Kur falim namazin, e shofim njeri tjetrin, se po falim namaz. Kur japim zekatin, sa do që të mundohemi me mshef, mës me napa njerëzit që po japim, ajo përsëri duket sepse nëse ka një të varfër për rrët neve dhe ne kemi dhënë zekatin, ai do të ndroj statusin e jetës e ti, të gjendjes e ti, do të përmirësohet standardi ti dhe shifet se zekati është dhënë. Kur shkojmë në haqë, s'po flasë për këte sepse me të lajmëruar që diku shkojmë në haqë, tënë mahala, tënë katundi, tënë qyteti, nështë atë tënë shteti mërvesh se po shkojmë filonin haqë, edhe njerëzit vargje vi, zingjirë, shkojnë me i bo për hajrë, me i dishuru rukë të mbarë. Janë i badete që shifën. Edhe i badeti Ramazanit në një formë shifët, për ka sekretin e ti të mbrendshëm. Që do të ti mund vetmohësh dikund, s'ke jo është me ndoni qosh, me ndoni bunker, ose me ndoni vend hapsir ku, vetëm ti i aty. Dhe mund të hash, mund të pish, dhe mund të mos agjerosh, po kur dalish para njerëzve, mund të shtirësh dhe të shitësh se po agjeron. Dhe ky sekret është pra ai që Allahu Gjellëshanu të vëzhgon ty 24 orë, të monitoron ty pa ndërprerje. Dhe ky sekret dhe kjo dashuri e jotja ndaj Perëndis të bën ty që edhe kur je i vetmuar me qenë agjerush. Bile bile pejgamberi alayhi salatu wasalam na mëson që edhe gjuha më agjerua, edhe veshi më agjerua, edhe syri më agjerua, edhe hunda më agjerua, edhe dora më agjerua, edhe këmba më agjerua. Si agjerojnë këto shqisa? Natyrisht, këto agjerojnë duke ndaluar vetveten e tyre nga të vepruarit keq. Dora, mës me bo zullum, mës me vjedh, mës me i ra dikujt me patë drejt, mës me dëmtu e dikënd. Këmba, mës me shku në ato vende ku është ndaluar. Syri, mës me pa atë që është ndaluar. Unda, mës me nuhat atë të keqen që është e pa dëshiruar. Goja, mës me fol, mës me lafazua fjalë dhe gjëra ofenduse. Syri, mës me pa atë që është pra jo e këndshme. Veshi, mës me dëgjua fjalë, fyse, fjalë ofenduse. Për jaskujt, do të thëtë me rujtë shqisat nga të këqijat. Dhe djetarët islam në mësoj ne që sinceriteti dhe përsosmëria e agjerimit do të me qenë aq preciz sa që edhe atë që nuk e lexon askush për pos personit, individit, njeriut dhe Allahut Gjellëshanu, kush është ajo? Ajo është të mënduarit në mendje, në sekretin psiqik të logjikës që mos më mendua keq për askontiç. Edhe nga ky parim, edhe nga kjo çështje duhet më urujt me pas vetveten të mbrojtur që mendja mos më të shkuë asesi që ti ti bësh keq dikujt. Edhe në këtë situatë kur ja agjerushëm duhet të arrush vetveten tënde në mënyrë që ibadetin e agjerimit ta bësh të sinqert për Allahun. Dhe këtë situatë kush e vazhgon përpos teje, as me laqet nuk kanë mundësi. Me laqet që kemi në supë e krahrorit të djatë dhe të majtë shënojnë veprat që ne i bëjmë dhe që ne i punojmë dhe duken dhe shifën. Por ato në mendje që farë mendojmë, ato nuk e lezojnë, do të e lezojnë vetëm Perëndia. Prandaj kur ja agjerushëm
edhe mendja mos shkojë keq për diçka që mund t'i bësh dikujt. Dhe ky proces është që e shoqëron vetëm ibadetin e agjerimit, vetëm agjerimin e ditëve të muajit të Ramazanit. Pra për dallim prej ibadeteve tjera, ky ka akte specifik që krye këput dhe kryesisht është volumi i shpirtit, i trupit dhe i gjithë qenjes tonë që ne destinohemi vetëm Allahut Gjeldeshanuhu dhe mi agjerushem nga të gjitha ato që mund të ndodhin, qofshin ato që janë të lejuara për momentet saktuara prej imsaku deri në iftar, po edhe në 24 orë të ndaluar nga të gjitha ato që janë të dëmshme dhe që ndikojnë negativisht pra në agjerimin e ibadetit të muajit të Ramazanit. Duke lutë Allahun Gjeldeshanu që të keni kaluar ditë të mira dhe të keni pas lodhje dhe mundim në këtë pun të këti ibadetit të këtyre ditëve të numruara, e lutë Allahun Gjeldeshanu që këto të gjitha që keni bërë të aket pranuar dhe për këto të ju shpërblej dhe të ju japi mirësit që ju i dëshironi dhe mbi gjitha të ju shpërblej ma atë që Allahun Gjeldeshanu hu i shpërblen robrit e ti të dëvot shumë ditën e gjykimit. Dhe tani për fund krejt po e mësoj vetë vetën time në ratë parë dhe pastaj edhe juve për faljen e namazit të Fitr Bajramit, sepse namazit i Fitr Bajramit është namaz special i gëzimit që kemi dalë fitimtar nga agjerimi i muajit të Ramazanit. Dhe këtë namaz që e bëjmë, shpresojmë të imani Zot që të jetë lidhja ura apo kyqja jonë në mëshirën e të madhit Zot për bukurinë e ibadetit të muajit të Ramazanit që kemi kaluar në këtë muaj që po e lëm pas dhe që ne po futemi në kohën e matutjeshme dhe një Zot e din se sa do të jetojmë sipërfaqen e tokës, por ajo që është më rëndësi, të lutemi Perëndis para se jetojmë, të jetojmë rahat e mirë, të jetojmë qetë dhe të jetojmë robër të devotshëm dhe me ibadet dhe adhurim të imadhi Zot në vazhdimsi. Namazi Fitr Bajramit është namaz prej dy rekatësh, namaz që dallon vetëm me marrjen e tekbireve në fillim të rekatit të parë, tri tekbire dhe tri tekbire në përfundim të rekatit të dytë para se më shkuar në ruku. Dhe veprimet tjera janë si të çdo namazi tjetër. Dhe dallon ky namaz prej namazeve tjera dhe prej namazit të xhumas, sepse në namazin e xhumas para faljes së namazit mbahet hutbja, ndërsa në namazin e Fitr Bajramit dhe të Kurban Bajramit njëherë falet namazi, pastaj mbahet hutbja dhe pastaj bëhet duaja namazit, dhe këto janë krejt ato që i përkasin kësaj dite gjithsesi ti ibadeti këtij namazi të kësaj dite. Dhe pas faljes së namazit, pas mbajtjes së hutbes, pas bërjes së duas, pra edhe zyrtarisht edhe publikisht festa është e hapur për ne dhe nga vend faljet, nga xhamit tona drejtohemi në shtëpitë tona dhe bëjmë për gëzimin e Bajramit me familjen, me prindërit, me bashortët, me fëmijët, me niprit, me mbesat, me të afërmit, me të gjitha ata që i kemi për rreth, që i duam dhe na dojnë, dhe me të gjitha ata që janë në rrugën në Allahut Gjeldeshanu dhe kanë stëlizë vëtë betën e tyre me këte ibadet në këto ditë të çmuara të këti muaj të madhërishëm me të cilin po përshëndetemi sot me shpresë që të takohemi vitin tjetër përsëri inshallah me agjerim dhe me Ramazan. Dhe tani dan nga dal, pra po i qasemi falje se namazit të Fitr Bajramit. Drejtoni rreshtat, mundësisht mbani distancën e kërkuar, sa është një prej elementeve që duhet me zbatua. Është sa urdhër kombëtar, shëndetësor, njerëzor, po aq edhe fetar. E keqja luftohet me rregull dhe disiplinë dhe mbrohemi nga ajo vetëm atëherë kur i përkushtohemi rregullave që edhe njerëzit eminent, mjekët dhe institucionet përkatëse na japin ne. Prandaj këto rregulla derisa kjo pandemi nuk largohet janë obligative, janë farz për çdo musliman dhe muslimane me i përfil kudo qofshin, në xhami, në qarshi, në rrugë,
në udhtime ku të qoftë. Dhashtë i madhi Zot që lutjet tuaja me qenë të pranuara, namazi i pranuar, dhe dhashtë i madhi Zot që lutjet tuaja në drejtim të largimit të pandemisë me qenë të realizuara dhe inshallah i madhi Zot të sjellë gjendje normale dhe i kthehemi normalitetit në jetën tonë. Bënë një të falim namazin e fitër bajramit. A'udhu billahi minash-shaytanir rajim. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله. Thank you.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar kabiran, walhamdulillahi kathira, bukratan wa asila. Alhamdulillahi, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alameen. ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له بيده الخير وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خير داع إلى ربه بالحكمة والموئذة الحسنة فكنا بفضله خير أمة أخرجت للناس اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وسار على نهجه إلى يوم الدين I falëndëruar qoftë Allahu Gjellëshanuhu i cili na ka krijuar dhe na ka ndëruar me atë që është më e mira për jetën tonë dhe na ka bërë për atyre të cilët atë falëndërojnë dhe lusim Allahun Gjellëshanuhu që të tithë në mbaj gjithmonë dhe ata që vinë pas nesh të pasojnë falëndërimin e ti në mënyrën që aje meriton për të falëndëruar dhe e falëndërojmë Allahun Gjellëshanuhu për atë që na ka sjedh në këtë ditë të gëzuar të festës e fitër Bajramit për të qenë të lumtur me punën ibadetin dhe mundin që kemi bërë gjatë muajit të Ramazanit. Të ndershëm besimtar, kjo është ditë feste, kjo është ditë gëzimi, kjo është ditë fitoreje që muslimanët gjithandej në përbotë e ndijen vetveten e tyre të lumtur dhe faqe bardhë që ja kanë dalë me e përkryje dhe me përmbush një shtyllë prej shtyllave të fesë islame që është agjërimi i muajit të Ramazanit. Dhe është i madhi Zot që gjithë kjo përpjekje këtë qenë e qëlluar prej nesh, e pranuar prej ti dhe ne të jemi të shpërblyerit të ti në ditën e gjykimit. E lusë Allahun Gjellëshanuhu që të gjitha ato që janë bërë nga besimtarët ku dhe qoftë që Allahu Gjellëshanuhu ti këtë pranuar dhe shpërblimi ti të mos mungojnë bita me lutjen dhe uzdajen të i madhi Zot që Allahu Gjellëshanuhu të mundsoj ardhëmëri të qetë dhe të mirë për ne dhe të mundsoj që dhe shumë Ramazan atjerë dhe shumë festa tjera t'i presim këndshëm, gëzuashëm dhe ma atë që në bën të qetë të ndihemi në trup dhe në shpirt dhe që të dalim fitimtar dhe mbi të gjitha të shpërblyer të i madhi Zot në ditën e gjykimit. Prandaj, pejgamberi alayhi salatu wasalam thotë Men sa me Ramadane imanë vë ahtisabën gufire lehu ma të kaddeme min dhembih, ku shagjeron muajnë e Ramazanit me dashuri, me sinceritet për hirë të Allahut i Gjellëshanuhu, ky përkushtim i mundëson robit që t'i falen mëkatët që i kanë ndodhë para muajt të Ramazanit. Të shpresojmë të i madhi Zot që ne të jemi ata të cilët pra, kemi arrit këte gradi, këte dëregje, dhe shpresojmë që të i madhi Zot të kemi arrit pra këte mbules faljeje dhe shpërblimi ti më së mungoj, mbi ju, mbi mu dhe mbi mbarë besimtarët, që fjallën e Allahut Gjellëshanuhu e kanë dashuru, e kanë punu dhe vetë vetën e tyre në jetë me të e kanë zbukuru. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم والحمد لله رب العالمين الحمد لله حمد الكاملين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تعظيم لنبيه وتكريما لفخامة شأن شرف صافي فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد تندرشم بسيمتار اكزورشي فيستنا بيرامت ما فاميليا ما كرباه me të gjitha ta që keni për rrëth dhe me mbarë muslimonet ku dhe qohë që janë si përfaqën e tokës dhe ashtë i madhi Zot që begatit e tia mas të mungojnë bi ju dhe mbi askëndë në këte jetë dhe shpërblimi ti tjetë gjennet i firdos në ditën e gjykimit insha Allah Allahumma rabbana rabbana
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. صلي على محمد وعلى آل محمد. Madran zatine var
feson qelli Gzog, gzog, muslimane Sot festojn bukrin bajrame Gzog, gzog, muslimane Sot festojn bukrin bajrame Çdo shtëpi të muslimanit shtrohet sofra e bajramit Uron bajramin për shumë jetë Uron bajramin për shumë jetë Zog, zog